Tani që kusë të ALB UK TV, mirë se vini tek emisioni Zëri Diasporës. Për ju sot, opo sante, kam zotri Nexhmi Rudari, kandidat për kryetartë komunës e Podujevës, që tani veç kanë fillu e garat për zgjedhje në Podujevë. Kandidati LDK-së, faktikisht. Zotri Nexhmi, falimderit që gjete kohë për neve, mirë se vini emisionin tonë. Mirë se gjej, knasi jashtë i mirë. Tani edhe zyrtarisht, gara kanë filluar për zgjedhjen e kryetarit, ju jeni ushtrues i detyrës së kryetarit për momentin. Na trego pak në çfarë gjendje gjendet Podujeva tani, dhe për çka kandidoni ju do të jetë një vjeçare, pastaj do vazhdoj me tutje. Na tregoni ku gjeni me programet tani për tani. Në fakt, zgjedhjet për kryetarit të komunës në Podujevë janë zgjedhjet të jashtëzakonshme, sepse ish kryetari i komunës zoti Agim Veliu ka shkuar në detyrë të re, ishte i të pranshme dhe i administratës publike. Ne do të vazhdojmë ato ku kemi vdekur, sepse ne për vitin 2020 dhe të kemi të miratuar edhe buxhetin. Zgjedhjet do të jenë për mandatin derisa të zgjedhet në rregull ta thjesht vitin 2023. Do thotë për afër një vit e gjysë, ky do të jetë mandati për cilën unë garoj nga pozita e nën kryetarit të komunës, edhe pse ju e thatë që tani ushtroj funksione dhe detyrat e kryetarit të komunës. Ju keni programin tani të kryetarit paraprak, zotri Agim Veliut, njëkohësisht ju keni qenë pjesëmarrës, pra ju se keni qenë zëvendës kryetari deri me tani. Na tregoni pak a shumë, a ken plan të ndryshosh diçka në programin që e keni, apo do vazhdojsh në njëjtën deri në përfundim? Tashi për vitin 2020, projektet janë të miratura në plan, pritet së shpejti të miratuar dhe buxheti edhe në Parlamentin e Republikës së Kosovës. Mundësit për ndryshimet të mëdha do të jenë shumë të vogla, megjithatë ne do të shohim disa si që t'i shfrytëzojmë që t'i bëjmë disa përmirësime, por sesa i përket vitit 2021, ne do të ulemi bashkë me gjitha palet e interesit, me qytetarët, do të marrim impute nga ona qytetarëve dhe të bëjmë planifikimin e buxhetit vitin 2021, konform nevojave dhe kërkesave të qytetarëve të patë. Zotri Rudari, marë parasysh që është një vit e gjysëm afati deri në zgjidhjet e ardhshme, për një vit e gjysëm, ju në rast se zgjedhni si kryetar, çfarë ndryshime mendoni të bëni që të theksohen tek banorët e Podujevës, që faktikisht si kryetar tani ke filluar ndryshime edhe ke filluar të ndryshosh diçka në Podujevë që ndoshta llapjon edhe malësia gollakut, shpresoj që e vlerësojnë atë. Sigurisht, kuptoj, faleminderit në pyetje. Tashi ne e thash edhe po rrit përsëris edhe një herë që për vitin 2020 i kemi projekte të miratuara, të planifikuara, të buxhetuara, por nuk do të thotë që nuk mund diçka të ndryshojmë. Ne kryesisht do të fokusohemi tash pak më tepër sepse shumë projekte që kanë pasur kosto të lartë i kemi përfunduar. Unë do të jap prioritet ambientit, do thot rregullimit dhe mbrojtjes së mjedisit jetësor ku jetojmë, edhe pse është bërë punë në rregullimin e shtretërve të lumeve, edhe jemi duke përfunduar kolektorin e urave të zeza në gjithë territorin e komunës Podujevës, pastaj bashkë me qeverinë dhe me komunën e Prishtinës besoj do të shikojmë mundësinë për të ndërtuar një impiant për trajtimin e urave të zeza. Pra ambienti do të jetë në fokus timen si kryetari i komunës. Gjithsesi edhe krijimi më i miri kushteve për biznes dhe për investime qoftë të branshme, qoftë edhe të jashtme. Unë nuk jam në Podujevë, ose s'kam qenë Podujevë për ta pasë si funksional, me stafë si ka funksionuar. Sa do je i afert me populatën që përveç regullave dhe ofertave që ju si administratë do i keni, që edhe populatat jenë të angazhuar me nivelin maksimal që të realizojnë ato noshta, edhe të japin mendimet e veta, shkëmbime të provojave, që faktikisht edhe populatat inkuadrohet në përmirësimin e gjendjes lapit dhe malësis gollakut. Sigurisht, ne kemi një provoj të mirë në kyqjen e grupeve të interesit, komunitetit dhe qytetarve në meset të caktuara, kur vje periuda e fillimit të hartimit të buxhetit dhe të projekteve për vitin vijues. Ne këtë do ta bëjmë prapë, me gjithatë unë do të
përpiqem maksimalisht që zëri i secilit qytetar dhe nevoja dhe kërkesat e tyre mundësisht konforme dhe buxhetit që e kemi të përfshihet në buxhetin për vitin 2021, sepse ne kemi një përvojë të mirë të tubimeve dhe diskutimeve publike me rastin e hartimit të buxhetit. Do të kemi tubime të tilla jo vetëm në qytet, në sallën e kuvendit, por edhe në përfshatra edhe lagje, sepse më mirë se qytetarët, askush nuk e din cilat janë nevojat reale dhe kërkesat e tyre të përditshme. Lapi dhe Malësia Gollakut e ka një diaspor jashtëzakonisht madhe. Tu marë parasysh që prej komunës Podijeve s'ka shpërngulje jashtëzakonisht, qoftë migrim, qoftë emigrim të madhe. A keni kriju apo keni mendu me bon një loj ven komunikimi pikrisht për diasporin ku faktikisht keni mundësi të shkëmbeni mendimet, idejat për të bashkëpunuar me thellë? Tash është vërtet që në periudhë të caktuar kohore, më njëherë pas luftës, infrastruktura ka qenë në qytet, ka qenë e rënuar, e shkatëruar plotësisht, por në fshatra, në periferi, në vijqet rurale, qoftë në Malësinë e Llapit apo edhe të Gollakut që përfshihen në komunën e Podijeves, kanë qenë të pa ndërtuara. Ne kemi bërë shumë, kemi investuar shumë që gjitha fshatrat e komunës së Podijeves i lidhen me rrugët asfaltuara, në shumicën prej fshatrave kemi ndërtuar edhe kanalizime, edhe ndryshime publike. Por gjithsesi do të jetë një sfidë edhe për komunën, po edhe për shtetin e Kosovës që të ndalë emigrimin dhe migrimin e brendshëm. Ajo pyetja juaj besoj që ka një përgjigje, ne për çdo vit tashmë kemi bërë si traditë që kemi ditë të shënuara për diasporën ku ata vinë, i kontaktojmë, i presim, flasim për hallet e tyre dhe shohim inputet që edhe përvojat e mira që i kanë ata në vendet ku jetojnë dhe mundohemi që ato përvojat e tyre të aplikojmë edhe në komunën tonë. Me gjithatë, besoj që duhet një qasje pak më e re, sepse ne të gjithë jemi të vetëdijshëm që një shumë e madhe e remitencave, e parave që janë drejt për drejtë ndihmë për buxhetin e komunës, familjes, po edhe shtetit, vinë nga diaspora dhe ne duhet që diasporës të japim qasje që edhe ata të kenë zërin e tyre në vendimarrje, qoftë në hartimin e në procesin e hartimit të buxhetit apo edhe në investime tjera kapitale. Kthejmë edhe herë të diaspora. Marë parasysh që 30% e populatës, hipotetikisht po thomë se nuk kam nej figurë të sakt, nështë ajo ma të kjartë mundi me kona drejtim, nëse 30% e populatës ka lviz, e nga Malësia Gollaku dikun 70-80%, mos thomë 90-95%, a me ndoni që është e domës dëshme të ketë një zyret veçantë, jo që njëherë në vetë apo njëherë në muaj të komunikohet, po ta kemë një zyre ku komunikojmë në vazhdimësi, jo vetëm ne për mestelizme, ju falenderoj një kosisht për kohën që gjetët, po populatën përgjithsit ketë një stacion, një vend ku gjithmonë do kemë një komunikim apo një përfasus që vazhdimisht, edhe merë ideja, edhe merë sugjerime, një kosisht në japë neve një farforme të bashkëpunimit. Ne në fakt në komunën e Podijeves kemi në kuadër të drejtorisë për kulturën e dhe sport, kemi edhe një zyrtar i cili në mes në angazhimeve të tia që e ka edhe koordinimin dhe bashkëpunimin me bashkëdhëtarët tanë, do më thonë me diasporën tonë nga Llapi edhe pjesa e Gollakut, por si duket kjo nuk mjafton dhe sigurisht se nuk mjafton, atëherë ne duhet të shohim se cilat janë mundësitë nga aspekti administrativ, qoftë kemi një zyrë, apo qoftë në kuadër të drejtorisë së kulturës, rinisë dhe sportit, në kuadër të pjesës turizmit, të kemi përfasues, dhe të thotë, zyrtar të caktuar i cili ekskluzivisht, ose e cila ekskluzivisht, merët me kërkesat e qytetarëve tanë që përkohësisht jetojnë dhe banojnë jashtë Kosovës. Pra kjo është një angazhim që mbetet për të ardhmen, për ta bërë lidhjen shumë të fuqishme me diasporën llapjane edhe të Gollakut në perëndim. Po dy javë gjinet shumë afër, është shumë afër Prishtinës, dikon 35 km më sa më duket. Në çfarë forme do mendonit, do krijoni një ambient
kutrit faktikisht nga Prishtina do shkojnë Podiev për argëtim, për diçka që aty në noshta ju ka mungu deri me tani. Përveç trit që mos talshoj Podievën më. Po, tash në aspektin turistik ne kemi resurse besoj të mira që deri me tani nuk janë shfrytzuar ose janë shfrytzuar ashtu në mënyrë të paplanifikuar, të paorganizuar. Ne kemi bjeshkët e llapit dhe të shalës së bajgores, pjesa e Podujeve, domethënë barmolet e Kopaunikut, ku ka shumë staza të mira për hiking, për të shijuar bukuritë e natyrës, po ashtu ka pjesa e Orlane, dhe mon liqeni Batlavës është vërtet një pasuri që nuk e kemi shfrytzuar sa duhet, dhe së fundmi para ca muajve kemi hartuar dhe kemi miratuar në kuvend edhe strategjin e turizmit, që ndoshta vetëm 2-3 komuna në nivel vendi e kanë hartuar këtë dokument kaq të rëndësishëm, dhe ato kemi caktuar orientimet turistike se çka dhe cilat janë resurset dhe si duhet të shfrytëzohen ato resurse nga banorët e komunës së Podujeves dhe të tjera që vinë për të qëndruar ose për të vizituar komunën e Podujeves. Pra, mbetet për të investuar edhe rreth liçenit të Batllavës të krijohen staza për shëtitje, për këmësor, staza për biciklist, sepse ona e djathtë e liçenit vërtet ka mundësi që të ketë staza të bukura për hesja dhe për shëtitje, por po ashtu edhe pjesët e shalës së bajgores dhe grykës së llapit që janë në ka pjesa e komunës tonë, ka pjesa e Podujeves, mund të jenë atraksion, sepse ka një vendisim shumë të madhë në vitet e fundit, pasi që edhe vetë jam adhuruesi i madh i natyrës, jam antar i shoqatës bjeshkatare dhe alpiniste Llapi, dhe kur kemi filluar të hecim në ato bjesh, para 15 vitesh, kemi qenë një grup shumë i vogël, tash vetëm në shoqat kemi me qindra të rije, të reja, po edhe të vjetër, që dalin, hecin, bëjnë hiking dhe i shijojnë ato bukuri natyrore. Ne tash do ta mbështesim shoqatën bjeshkatare për të bërë sinjalizimin e shtigjeve për hiking në territorin e komunës Podujeves me një mbështetje financiare nga komuna. Flasëm të turizmi pak, sa janë të përfshirë popullata që shtrihen që thande, kur e dim që popullata është atrakcioni më i madh i turizmit, përveç asaj të natyrës. A keni kriju një lloj workshop apo një lloj këshilla apo një lloj forme të kurseve në përrethina të jetë aty në banorëve që kanë met, që ata të japin edhe atë mënyrën e vet, atë kontributin e vet që njerëz që të fillojnë faktisht të komunikojnë me ta mëlle për vizituar. Ne kemi pas trajnime të tilla nëpërmjet edhe nëpërmes angazhimit të meqvetan nga Tirolli, nga Austria, ku kemi bërë trajnime për hotelieri, për kuzhinier dhe për kamarier, që pas të më vonë kanë gjetë punë në objektet hotelerike dhe turistike në komunën e Podujeves, po edhe jashtë komunës Podujeves, por ne edhe gjatë hartimit të strategjisë turizmit kemi pa një interesim të madhë. Kryesisht këto takime ose punëtori kemi mbajtur në Orlan, pra buzë liçenit të Batllavës, dhe unë besoj që po që se arrim edhe me financime dhe me donacione ta aplikojmë, ta zbatojmë, ta implementojmë strategjinë ashtu si që është e para parë, atëherë besoj që shumë njerëz edhe të rija dhe të rija do të kyqen dhe do të përfitojnë, e në veçanti do të përfitojnë meset, sikur është liçeni i Batllavës, pra Orlani, me rrethin, sepse tani me veç kemi edhe iniciativa private, njerëzit kanë ndërtuar edhe objekte, edhe vila, edhe pushimore, do mënë për vikend që vinë njerëzit nga qyteti. Pra krejt këto aktivitete shkojnë në favor të asaj që ju e thoni që resurset që i kemi nuk i kemi shfrytzuar në masën e duhur dhe që synimi jonë është që këto resurse të vijen plotësisht në shërbim të qytetarëve të komunës Podujeves, por jo vetëm. Komuna e Podujeves kryesisht mbahet nga bujqësia edhe blegtoria. Çfarë forme do i stimuloni popullatin andej që tokat e pashfrytzuame të fillojnë me shpejtësi të shfrytëzohen, e ato të shfrytëzuame edhe biznesmenet apo pronart tani për tani që miren me ato punë, të kanë një lloj stimulimi për të vazhduar me kultura të tilla.
E kam fjalën bujqësi i blegtorit. Tash ne si komunë vazhdimisht me buxhetin që kemi ndajmë subvencione për të stimuluar fermerët e ndryshëm. Deri më tani kemi stimuluar një numër të madh të fermerëve në fushën e pembe të emta, mjedra, drejza, koronica, aronia e të tjera, po ashtu edhe në perimkulturë, domethënë në prodhimin dhe kultivimin e specit lakrës domateve, po ashtu me qindra fermerve ju kemi dhënë edhe ju japim çdo vit sera, domethënë për të kultivuar perimet në to, po ashtu ndoshta jemi kampion në Kosovë sa i përket ndihmës dhe subvencionimit që i kemi bërë bletarve. Sot komuna e Podujevës njihet në Kosovë si komuna me numrin më të madh të shoqërive të bletëve, dhe kjo është falë bashkëpunimit të fermerve tanë me komunën, por një numër i tyre kanë përfituar edhe nga subvencionet, edhe nga grantet e qeverisë, gjithsesi Ministrisë Kujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Tani, duke marë parasysh popullatën pas lufte deri me tani, na kemi edhe vështërsi paka shumë në ato qka na takon edhe si ta kërkojmë, si popullatë e kom fjallin përgjithsi. A keni krijuar një lloj, ajo forme oferte të subvencioneve, a është vetëm oferte shkruame, apo keni këshiltarë cilët, apo zyre të veçantë, ku inkurajohen njerëz që kanë të drejtë në ato subvencione që të kërkojnë ato edhe të këshillohen mënyrën se si të kërkojnë ato? Sigurisht, ne vazhdimisht kemi kontakte me shoqatat e ndryshme të fermerve, kemi punëtori dhe organizojmë punëtori dhe seminare me ta, dhe nga këto punëtori dalin edhe nevojat edhe kërkesat e shoqatave të ndryshme si që janë shoqatat e bletarve, të zëm që janë shumë aktiv, kemi dy shoqata shumë të sukseshme të bletarve, dhe ata vazhdimisht na tregojnë neve se cilin subvencionim e dëshirojnë. A shoqëri bletesh, apo pajisje, apo koshere, apo trajnime për bletar nga ekspertë të ndryshëm, qoftë nga vendi, qoftë nga jashtë, në mënyrë që kjo veprimtari, ky biznes i mirë edhe familjar, po edhe më gjërë, të jetë fitimprus fillimisht për bletarët, po të jetë fitimprus edhe për A mjafton? Në këtë formë, domethënë në formë të bashkëpunimit të drejtë për drejt me shoqatat, me përfaqësuesit e shoqatave të ndryshme të fermerëve, të bizneseve, të agrobizneseve, ne i mbështesim domethënë këto kërkesa varësisht prej mundësive buxhetore që kemi. A ka një mundësi që me anashkallu e shoqatat, janë atë kuptim me injoru ato, po në kuptimin që gjdo one për shembull, në rasë jam interesu një bletari, me pas një zyre të veçantë ku shkoj atë dhe këshilohë na pik për pik, prej një profesionisti, që kam të akon edhe në qëfar forme të kërkoj, se sa me prit nështë për mes shoqatave të informo, na tu marë parasysh, pra po thamë, tu marë parasysh që na vështirë ka një herë, në rasë se kemi kaluën e për to, është provoja fillestare, për ne kogja pështirë është me i kuptu edhe me i gjetë ato mënyrat të eksploatimit këty në mundësive që nështë janë të ofertat mira për ne. Kuptoj. Në kuotën të drejtorisë për të drejtorisë së bujqësisë, fylltarisë dhe zhvillimit rural, ne kemi zyrtarë të ndryshëm të cilët janë në dispozicion të qytetarëve të komunës së Podujevës, edhe për ekspertizë, sepse janë kryesisht janë inxhinierë të agrobiznesit, të pyltarisë apo të fushave të ndryshme, dhe kryesisht ata japin këshilla profesionale aplikantëve që vinë për të aplikuar apo për të interesuar për të aplikuar për ndonjë subvencion pas hapjes ose shpalljes publike që e bëjmë. Domthonë ju ndihmojmë edhe në procesimin e aplikacioneve të tyre, po edhe me këshilla konkrete profesionale në mënyrë që ata të kenë mundësit më të mëdha për të përfituar nga aplikimi tyre. Pazëm, ne në këto dy vitet e fundit pak kemi filluar të androjmë edhe qasjen, sepse kemi filluar të aplikojmë edhe bashkëfinancimin, gjithsesi participimin, në mënyrë që edhe të arrisim bazën e fermerve të cilve ne ju ndihmojmë me subvencione, po në të njëjtën kohë të dekurajojmë aplikimin e fermerve të rrajshëm që nuk janë fermer, po vetëm aplikojnë për të marrë ndonjë përfitim nga subvencionet. Kështu që tashi ne kryesisht po aplikojmë përqindjen deri në 30% participim nga ana e fermerit, dhe
në mos të madhe i kemi eliminuar kërkesat jo serioze dhe kemi rritë numrin e përfituesve të beneficioneve, të subvencioneve, të drejt për drejta, qoftë nga komuna e Podujevës, por ne mos haraj të them se ju ndihmojmë me këshilla profesionale si komunë, edhe ju ndihmojmë në aplikim edhe në projekte fermerve tanë që të aplikojnë edhe për grante qeveritare të zishtë në Ministrinë e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural. Përveç bujqësisë edhe blektorisë, na njoftot diçka, çka ka, çfarë kapacitetesh ka komuna e Podujevës për një fabrikë, për diçka që tjetë në prodhim direkte? A keni... Ta që unë mendej që resursin kryesor që ka komuna e Podujevës janë të rinjt të shkolluar, të arsimuar, të cilët presin që të kenë shancën të tregohen. Ne kemi tri shkolla të mesme në nivel të komunës e Podujevës, gjimnazin, dhe kemi dy shkolla profesionale. Duhet të shohim se vjet për vjet duhet të shohim se cilat janë kërkesat e tregut në mënyrë që edhe profilet në këto shkolla profesionale t'i ndrojmë dhe t'i adaptojmë për kërkesat dhe nevojat e tregut. Unë mund t'i them një gjë që nuk ka asnjë nxënës që e kryen shkollën profesionale në komunën e Podujevës në drejtimin të azëm automekanik apo saldator që nuk gjen punë. Madje tani në kohët e fundit edhe jashtë vendit, kryesisht në Gjermani. Pra ne duhet të bëjmë një vlerësim të vazhdueshëm në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, që të kemi një arsim sa më cilësor në mënyrë që të rinjt dhe të reja tona të jenë kompetitiv, jo vetëm për tregun e Kosovës, por edhe për tregun jashtë Kosovës. Me qenë se ka tri edhe komuna e Podujevës është një ndër komunat më të mëdha në Kosovë, për çfarë arsye komuna e Podujevës nuk ka një fakultet vetën, apo një universitet vetën, kur dihet që disa komuna i kanë ka 2-3? Është një pyetje shumë intriguese. Në fakt, komuna e Podujevës në territor të komunës Podujevës funksionon një deg e kolegjit të biznesit, kolegjit Globus, por pjesë të universitetit të Prishtinës apo ndonjë universiteti tjetër nuk ka, për arsye që ju e thatë qysh në fillim që Podujeva është shumë afër Prishtinës, është vetëm 32 kilometra nga qendra, nga kryeqyteti, dhe vërtet me hapjen e degëve të fakulteteve, degëve të fakulteteve në për çdo fshat në Kosovë, ne kemi ndikuar që të ulim edhe seriozitetin, po edhe cilësinë e arsimit lart. Unë mendoj pra, që komuna e Podujevës nuk krahasohet me një fshat. Komuna e Podujevës është komuna e dytë, faktikisht tretë kur e kryen shkollën e mesme në moshën 18 vjeçare në 19 lvizin Prishtinë, pastaj kur lvizin ata vështirë kthehen mbrapa. Është shumë e rëndësishme që faktikisht popullata me pas edhe një arsye apo tretë që me mbet aty ku jetojnë edhe një pjesë e tyre me vepru aty. Universiteti apo fakulteti është një ndër mundësi e mirë. Pse mos në kërkuë me ngulmë që faktisht me pas në një fakultet tonë atje? Unë them që asë një qytet, si që është komuna e Podujevës, si që është Podujeva në Kosovë, nuk ka fakultet të universitetit publik. Ne i kemi fakultetet edhe kemi universitetet në qytetet që janë qytetet që përfshin rajonet, si që është Gjilani, Ferizaj, Peja, Prizreni, Gjakova dhe Mitrovica, por ju e dini që Komuna e Podujevës është qytet që është në kuadër të regionit të Prishtinës. Dhe ma ne Prishtinën e kemi edhe kërë qytet të vendet, ku e kemi edhe si pik referente për komunat, si që në Komuna e Drenasit, Komuna e Obilisit, Podujevës, Fushkosovës, ne jemi pjesë të regionit të Prishtinës. Unë nuk do me thonë se shenit të arsysh me të insistoni në drejtë. Nuk do duhej, nuk po them që nuk do duhej të kishte, por edhe jam kundër asaj se çfarë është bërë me arsimin e lartë duke hapur fakultete dhe universitete kudo në për qytetet Kosovës, sepse është ullë cilësia ndjeshëm. Unë jam absolutisht për që në Podujev të ketë ndo një fakultet si deg e një universiteti ose disa universiteteve, por për momentin nuk mendoj që ka nevoj që Podujeva të ketë universitet të vetë, mund të ketë fakultete të ndryshme nga Universiteti i Prishtinës, pasi që jemi pjesë e regionit të Prishtinës. Pika kufitare kemi mërdar, është jashtëzakonisht e ngarkume, a me ndoni që duhet të hapen pika kufitare me Serbinë dikun tjetër në komunën e Podujevës? Nëse mund të apërtërit një edhe njerë pyetjen se nuk dëgjova?
Po më falë, pika kufitare me Serbinë kemë të Mërdarit. A ke mundësi të hapëm edhe një pikë tjetër të, në komunë e Podijeves, për shembul në Malësinë e Gollakut, në, të, ne i thojmë tabullë që e lidhë Tullarin me Orlanin dhe me Dvegjen, faktisht. Kjo dhe tishte një gjë shumë e mirë për qytetarët e komunës e Podijeves, se në veç anti për pjesën e Gollakut ka Orlani, por vendimet të tila nuk janë kompetencë e komunave, janë kompetenca të rezervuara, do thotë, të Ministrisë e Punve të Branshme, Ministrisë e Punve të Jashtme, marveshjeve ndërshtetërore që bëhen me shtetet të ndryshme në këtë rast me Republikën e Serbisë. Do të ishte një punë shumë e mirë, po që të hapej edhe një pikë kufitare afër Medvedjit, do më në Kasjarina atje, sepse do të lidhë të Kosovën drejt për drejt me rrugë të mira dhe me infrastrukturë të mirë me Kosovën lindore apo me Luginën e Preshevës. Dhe ne dim që ajo rrugë në të kaluarën ka funksionuar, ka qenë via direkte e autobusëve prej Leskovcit për Prishtinë, për mes asoj pike, por kjo që 20 vite pothuaj se ka dalë jashtë funksioni, për shkak që me siguri shteti serb nuk dëshiron që të krijoj lehtësira për banorët shqiptar që jetojnë në atë pjesë dhe të kenë kontakte, lidhje të drejtë për drejta të përditshme me banorët shqiptar në Kosovë. Pa hynë kompetencat e qeverisë të Kosovës shumë, për arsye se na jemi të fokusuam shumë për komunën e Podijeves, po ka një presion të jashtëzakonshëm tani që ndoshta një marrëveshje, pa marrë parasysh çfarë të jenë ajo, do jetë mes Kosovës edhe Serbisë, e cila do i hap kufit, e cila lidh Podijeven më mirë se çdo komunë tjetër me pjesën tjetër që është Medvezh, Preshevë, janë ose te ku i kemi shqiptar të tjerë. Ju si komun, a keni bëni para përgaditje, ne planifikim, apo ju si kandidat, që në qëfar forme do fillojmë bashkëpunimin me shqiptarët në pjesën andej, që të ofrojmë loj profesor në rase ka nevoj shkëmbimet, nxënësave të studentave, shkëmbime nështë edhe të njerëzve duke shkue hapë në i loj pune me ta në bashkëpunim, që fillohet një loj bashkëpunimi i shpejt me popullatën andej. Ju e dini që qysh në vitet 7 vjeta prej asaj pjese, prej ati regjionit, dhe më pjesës e Gollakut, pjesa e Orlanit, ka pas shumë simdhënës që kanë ndihmuar dhe kanë punuar në Medvegje, sepse në atë pjesë atëherë, në atë ku ka pas më gjestë. Kanë edhe lidhje familjare, miqësie, shumë gjana tjera që faktisht nështë të vlenë e përmendë. Të gjuhës Shqipe, po dhe të mësimit Shqipe. Dhe ne i dim pasoja që i kalon lufta, ne i dim edhe shkërnguljet e mdha, migrimet dhe migrimet. Tani e kam fjallin për tani, në atë kohën për zëmë që... Po, do të ishte shumë e mirë që ata banorë atje që janë dhe banorët e brezit kufitarë dhe mund të pjesës e Orlanit të kenë mundësi të levizis e lije. Dhe kur kemi levizin e lirë të qytetarëve, të resurseve, të kapitalit, të mallrave, atëherë jeta e tyre banorëve gjithsesi do të lehtësohej në mas të madhe. Sa i përket shkëmbimeve, ne në komunën e Podijeves domthonë nuk kemi ndonjë institucion të arsimit të lartë përveç një kolegji dhe kryesisht të rinjtë të reja të asaj pjese janë të orientuar ka Prishtina. Edhe Gjilani, sepse kanë edhe Gjilani në afer, do mund tash në Gjilani në gjithëta në universiteti i Gjilani. Në tregon 2-3 gjana konkrete që ju personalisht, po sa të gjithë në kryetar, do filloni me to që të ndryshosh, ose të vazhdosh mo njofë që njeri që faktikisht po bën ndryshim komune po djeves. Unë fillimisht do të marrë pak kohë që ta bëj ekipin që do të më mbështetë në qeverisje për një vit e gjysmë sa është ky mandat. Pastaj bashkë me profesionist do të ulim edhe do të shohim se cilat janë mundësitë dhe cilat janë kërkesat dhe nevojat e qytetarëve tanë. Qasja ime do të jetë shumë gjithëpërfshirëse, do thotë unë shquhem për një komunikim të lehtë dhe me qasje të mirë ndaj të gjithë qytetarëve. Në momentin që unë do të bëhem kryetari i komunës së Podijeves, dyert e komunës, gjithsesi dyert e kryetarit të komunës së Podijeves do të jenë të hapura për të gjithë qytetarët, pavarësisht se çfarë
subjekti politik i takojnë, në mënyrë që ne të kryjë misionin tonë, e misioni jonë, misioni i një kryetarit të komunës është që të jetë në shërbim të gjithë qytetarëve dhe të lehtësoj jetën e qytetarëve tanë në komunën e Putujevës. Diçka që ju personalisht mendoni që hapi i parë është rëndësishëm, marë parasysh që ke qenë administrat deri tani, sigurisht e kije një mendim, çka kërkohet që tash për që tash që nështë të skandalë? Po e përsërita e thashë disa herë që çësia ime do të jetë shumë gjithëpërfshirëse, domethënë as në hartimin e buxhetit që është dokumenti kryesor i komunës nuk do të ketë arbitritet, edhe pse edhe deri më tash nuk ka pas, qytetarët do të kenë zërin e tyre në edhe në vendimarrje, do të përkrahë shoqata, shoqërinë civile, shoqata e klube kulturore, artistike, sportive e tjera tjera, sepse konsideroj që ne vlerat tona, vlerat edhe kombëtare, po edhe vlerat tjera, duhet i ruajmë, duhet i konservojmë dhe duhet i mbështesim. Pra, kjo do të jetë çështja ime. Për në fund, krejt, diçka që nështë ta kom harru me të pytë, edhe ju mendoni që duhet ta shprehni për çfarë arsye, duhet të votojnë popullata e Malcisë Gollakut dhe Llapit që ju të jeni përfaqësues apo kryetari i komunës Putujevës. Unë mendoj që popullata e Llapit dhe asaj pjesë të Gollakut me një bukur qatë. Unë për një 20 vite kam qenë profesor, dhe manë njerëzit më njohën si një punëtor i mirë, arsimor. Pastaj në vitet 90 kam qenë një aktivist i pandalër, dhe manë në gjitha proceset që ka ndodhë në komunën e Putujevës, kam qenë pjesë atyre proceseve deri në përfundim të luftës. Pastaj kam një përvojë shumë të mirë edhe në qeverisjen lokale, tashmë 10 vite për bëhen që unë jam pjesë e qeverisë e ekzekutivit komunal, një mandat e gjysmë si drejtori arsimit, tash një mandat e gjysmë si nënkryetari komunës së Putujevës, pastaj një mandat kam qenë edhe në qeverisje qendrore si drejtori departamentit të arsimit lartë në Ministrinë e Arsimit, pra gjithë kjo përvojë më bën mua kandidatin më të mirë të mundshëm për këtë zgjedhje, për të fituar zgjedhjet, sepse përvoja është në anën time. Unë jam rrit në Putujevë, unë jetoj në Putujevë, unë një hallët edhe problemet e qytetarëve, unë jam dhe bashkë jetoj për çdo ditë me gjitha ato që ndodhe në Putujevë, pra kjo më bën kandidat të mirë, të kualifikuar që t'jem kryetar i komunës së Putujevës. Zotëri Rudari, unë të falenderoj shumë për kohën. Përveç nuk dashta me përmend edhe sigurisht edhe përgatitjen profesionale. Po që të përuroj për atë, di që ke bo një punë të vazhdueshme dhe profesionalisht. Studimet bazike i kam të përfunduara në gjuhën dhe letërsinë angleze, angloamerikane, kurse studimet e magistraturës i kam në menaxhment. Do mund edhe pjesa e menaxhmentit më ndihmon shumë për të menaxhuar dhe qeverisur mirë me komunën këtë rast. Unë të përgëzoj për këta, më falë që pyet edhe për çështjen e karrierës, meqense se votuesit e Malcisë të Gollakut dhe të Llapit, ne nifmin mes veti jashtëzakonisht shumë dhe besoj që ato gjëra vetë se janë të njoftën për shumicën e Llapit tani, përveç asaj që është mirë ta theksosh. Unë përfund doja të shtoja që unë jetoj në Llap të mënë dhe jam që nga mosha 6 vjeqare, 7 vjeqare në Putujevë, po i lindur jam në Gollak, kështu që unë do të kem edhe mbështetjen e parezerve edhe të pjesës e Gollakut që është në pjesën e komunës së Putujevës, sepse unë jam i lindur në Hertisë, dhe Hertica është ai mesin mes Llapit, lidhja mes Llapit dhe Gollakut, pra jetoj në Putujevë që për 50 vitesh, mbi 50 vite në pak, dhe pres edhe mbështetjen e parezerve të pjesës e Gollakut, sepse unë jam i lindur në Gollak. Unë edhe njëherë të uroj sukses, shpresojmë që do na prezentoni në mënyrën më të mirë që është e mundshme. Faleminderit, përkushtimi, angazhimi im nuk do të mungoj, unë këtë mund të papremtoj të gjithë qytetarëve, pavarësisht cilit subjekt janë, por në momentin që do të ulem dhe do të bëhem kryetar i komunës së Putujevës, do të përfaqësoj të gjithë qytetarët pa dallim.
Faleminderit edhe njëherë për kohën, suksese ty, suksese malësisë të Gollakut, suksese Llapit e gjithandej. Faleminderit shumë, nderuar, respekt dhe në fund lejoni që të përshëndes të gjithë bashkëdhëtarët tanë që jetojnë dhe punojnë në Angli, në Britani të Madhe, në Londër. Kam qenë disa herë në Londër dhe tani më besoj ka ardhur koha që edhe të vinë Londër të takohem me miqun, kam shumë miq në Londër dhe gjithandej Britanisë të Madhe. Kështu që të gjithë i përshëndes duke u uruar që ata të jenë shëndosh, familjet e tyre të jenë mirë dhe së shpejti do thot në pushimet kur ata i kanë të shihemi në Podujevë dhe gjithimu. Shpresoj edhe une, një kohësisht pritëm për vizit në një të afërm, që të nga të regosh ma shumë për Podujevën. Zonja zotri të Albi UK TV, ishte zotri Nezmi Rudari, kandidat i LDK-s për kryetar të komunës Podujevës, dhe do vazhdoj me kandidatin tjetër se shpejti, me zotri Shpejti Mbulliqi, cili përfaqëson vetë vendosjen.